Po, Lina, po, Adelina. Po, e marim fjallën kështu, po e bëjmë me radhe. Po. Para që do e thoja është një falenderim për bashkim Berat që vazhdon dhe investon, si thua, jo vetëm në qytetin e Beratit, por mënyrë ka investuar dhe në gjitha qytetet e tjera tek mënyra se si fëmijët duhet të angazhohen në artë dhe në kulturë. Pra, bashkia Berat dhe Berati si qytet është bërë një promotor, si thua, i të gjitha qyteteve të Shqipërisë. Ndonjëherë pjesëmarrje nuk ka të qyteteve, pra nuk janë gjithmonë të njëjta qytete, sepse kjo varet edhe nga mbështetja që trupat teatrore të fëmijëve kanë nga bashkitë e tyre dhe ka instanca të tjera të cilat i përkasin pikërisht si të thuash mbështetjes aktiviteteve kulturore për fëmijë. Ne do donim shumë dhe do të kishim shumë dëshirë që çdo vit të kishim të njëjtat qytete, që çdo vit të shtoheshin qytetet e tjera pjesëmarrësit, po. Qytetet e tjera. Këtë vit kemi qytete të tjera dhe ne kemi kuptuar dhe me sa kemi biseduar me njerëzit të cilët angazhohen për festivalin gjatë gjithë vitit, të cilët vinë nga qytete të tjera, ne jemi bërë një lloj promotori. Domethënë një qytet mund të mos ketë patur kur një trup teatrore për fëmijë, mund të mos ketë prodhuar kur një shfaqje për fëmijë, dhe ne jemi bërë qëllimi që ata të mbledhin fëmijët dhe të organizojnë në grupe të tilla. Një risi që mua më ka pëlqyer shumë në fakt edhe me sheshin e ri që është inauguruar prej pak kohësh, është edhe fakti që i përket dhe i përkon shumë mirë emrin dhe titullit festivalit. Një mbi një dritare dhe ne jemi pikërisht poshtë dritareve të Beratit. Mrekulli, sjell shumë turist ky festival, Silvi? Në fakt është një nga festivalet të cilët neve i bëjmë një promovim të jashtëzakonshëm edhe në vit në muajt para qershorit. Ne në fakt kemi pasur disa kërkesa. Kemi pasur kërkesa për të qenë pjesë e publikut të festivalit që nga nata e parë deri në natën finale. Gjë që është shumë e çuditshme, në fakt se jo më përpara nuk është se ka ndodhur një fenomen i tillë. Është shumë entuziaste dhe të jep shumë energji të mirë kur ti dëgjon edhe shef se sa shumë turist dhe vizitor vinë për të parë, sidomos festivalet që janë festivale për fëmijët. Energjia e tyre është e jashtëzakonshme dhe kjo vetëm mund të preket nëse do jenë të gjithë në Berat për ta ndjekur të 5 ditë të festivalit.